Pusia që i kishin bërë hajdutit që u vitha arën me misur u kthye në tragjedi. 65-vjeçari Fiqëri Çalliku u vra me thik nga njeriu që priste të kapte në flagrancë, ndërsa vëlla i tij Fadili, 63-vjeçar, mbeti i plagosur rënd. Ngjarja u shënua rreth mesnatës në xhavzotaj të Shijakut, në këtë arë pranë banesës së familjes Çalliku. Dy vëllezrit, sipas dëshmive të familjarëve, kishin dalë të bënin roje. Pasi disa ditë më parë u kishin vjedhur e dëmtuar arën me misër, por në rrethana që ende mbeten të paqarta, ata janë përplasur me hajdutin e dyshuar, i cili pasi ka qelluar i ka lënë aty dhe është larguar. Dy vëllezrit e plagosur janë gjetur nga djali Fiqëri Çallikut, i cili ka dërguar për në spital, por 65-vjeçari mbërritja t'ja i vdekur. Ruaninte dhe para ca ditës që kishin vjedhur. Misrin. Ba, misrin. Djali i gjeti. Se vajti se ovonua babaj, edhe i gjeti të therur të dy. Baban dhe Gjagjan. Baban dhe Gjagjan. I mori në kuriz dhe i futi në makinë. Vrasja duke mbrojtur malin dhe punën e tyre, i ka tronditur familjarët e vëllezërve dhe banorët e zonës të cilët i cilësojnë si njerëz punëtorë të ndershëm. Asnjë konflikt s'ka. Ta njerëz të ndershëm punojnë. Punojnë si qenë ditë e natë, me djersën e tyre, familia me imi në Shijak. Disa orë pas ngjarjes në policinë e Durrësit u shoqëruan disa persona të dyshuar, por vrasja në arën me misër ende nuk ka autor.